Në vijim të operacionit antidrog të goduar u dhëtimi 2, policia e Korqës ka sekwestrua një sasi prej 1.8 kg lën narkotike e dyshuar si kokain dhe ka vë në pranga 3 persona, të arrestuar janë Arben Shquti, Vangel Zguri dhe Renaldo Thoma, të tre banues në Korqë. Sasia e drogës u gjithë gjatë një kontroli në mjetin e tyre të i në pronësitë të Thomas, si dhe në banesat e të arrestuarve. Nga të dhenat e parat të policisë, droga dyshojë se trafikojë shtetit grek, Gjithashtu, gjatë aksionit e policisë u sekuestruan edhe 1.550 euro, njësa si lekësh, 5 automjete dhe 17 celular.